kam ftuar zotin Kristaq Kume, ish kryetarin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, por mirë se erdhët si fillim zoti Kume, kënaqësi që ju kam këtu. Duke qenë se jemi edhe në temën e koalicioneve, për cilën foli dhe zoti Meta pak më herët në hapësirat tona informative, shkojmë tani në një komunikim të drejtë për drejtë në Partinë Demokratike ku është Erneta Shevroja, gazetaria jon, për të kuptuar se çfarë do të ndodhë me pjesën tjetër të foltorës, të rithemelimit, e cila ndodhet nesër në afatin e fundit, përball afatit të fundit për të regjistruar në një koalicion, apo jo, Erneta, çfarë do të ndodhë? Në fakt, ndërsa situata tek Partia Demokratike drejtuar prej Enkelej dhe Libeaj duket shumë komplekse, duket sikur në kampin tjetër ose në grupimin tjetër, atë të Berishës, gjërat po fillojnë të bëhen pak më të qarta, edhe pse sikundër edhe zoti Meta e tha në intervistën e tij për ABC News, ka edhe disa teknikalitete të cilat nuk janë dhënë fund, pra janë çështje të cilat ende janë duke u negociuar. Ndërkohë, sipas informacioneve tona, koalicioni ose kandidatët e primareve ose kandidatët e foltores të Sali Berishës tashmë janë është një fazë e mbyllur pasi është vendosur që ata të përfshihen në një koalicion në të cilën janë në përbërje tre parti. Përgatësisht Partia e Lirisë zotit Ilir Meta, Partia Bashkimi për të Drejtat e Njeriut Vangjel Dules dhe gjithashtu Partia Demokristiane e Nart Ndokës. Kto janë tre parti të cilat do të përbëjnë koalicionin opozitar, pra do të përfshihet edhe zoti Berisha me kandidatët e tij të primareve, të cilat do të jenë, të cilët do të bëjnë pjesë e garës së 14 majit. Ndërkohë që çështja më komplekse rezulton pikërisht tek çështja e kandidatëve për këshillat bashkiak. Në këtë çështje ose në këtë duket sikur ka pak ende negociata dhe ende nuk kemi një finalizim, pasi i ekzistojnë ende dy alternativa të cilat partit pjesë e koalicionit dhe gjithashtu zoti Berisha do të duhet të zgjidhin deri nesër pasi në orën 24 përfundon afati regjistrimit të koalicioneve. Dhe alternativa e parë është që zoti Berisha të përfshi kandidatët e tij për antar të këshillave bashkiak në listën e koalicionit, pra të Metës, Dules dhe Ndo, ndërkohë që ka edhe një alternativ tjetër të një partije e cila nuk është në parlament, ajo e ballit kombëtar demokrat e drejtuar nga Artur Roshi, cili në momentalisht ndodhet në negociata me Berishën, por edhe me pjesën e koalicionit, që ai të dalë më vete dhe kandidatët e Berishës të përfshihen tek lista e ti për këshitarët bashkiak. Në këtë, në qoftë se do të zgjidhet pikërisht kjo alternativ e dytë, atëherë zoti Meta ka më shumë mundësi që të ketë listat më të plota për këshilltarët bashkiak, ndërkohë që zoti Berisha të ketë edhe ai hapësirë më të madhe, jo në listat e koalicionit, por te një parti tjetër që ishte ajo e Artur Roshit. Dhe në këtë mënyrë ne kemi parë që zoti Meta ka prezantuar listën e plotë të Tiranës, ndërkohë që në disa bashki të tjera ka prezantuar drejtuesit e listës së tij, por do shohim nesër nëse Meta do të vendosë që t'i lërë hapësirë kandidatëve të Berishës për këshilltarët bashkiak, apo Berisha do të duhet që kandidatët e tij t'i përfshijë në një parti e cila nuk do të jetë pjesë e koalicionit, pasi koalicioni do të duhet të dalë me një listë dhe partia tjetër me një listë tjetër. Pritet të vendosë dita në nesër, me cila, si që e thamë, është dita e fundit kur koalicioni duhet të regjistrohen, ndërkohë që pjesa e teknikaliteteve të tjera, sa i përket simboleve apo edhe emrave të emrit të koalicionit, gjithashtu janë pjesë e diskutimeve ende. Megjithatë, jo, alternativat nuk është se nuk ekzistojnë edhe në këto momente. Erneta Shevroja, të falenderoj për këtë lidhje live që zhvilluam. Kthehemi ndërkohë në studio, siç thash pak më herët, kam zotin Kristaq Kume të ftuar. Ndërkohë në bisedë në bashkohet dhe zoti Arben Ristani, kam përbashkë në një hapësirë dy ish kryesues të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, askush më mirë se ta, të paktën nga ana ligjore dhe proceduriale, mund të jap një koment në lidhje me atë se çfarë pam sot. Zoti Ristani, ju përshëndes dhe ju, mirë se erdhët në hapësirën tonë informative. Po e nis me ju zoti Kume një përshtypje e pa të gjithë procesin e ditës së sotme dhe mbi të gjitha argumentet që zoti Celibashi dha, besoj ishin brenda kornizës ligjore dhe merrin dhe një farë kuptimi, pra bënin sens apo jo? Për mendimin tim, po. Pra Celibashi veproi
në funksion dhe në zbatim të asaj që fa kërkon ligji. Vendimi i sotëm i tia ishte paralajmëruar, që do të ndodhte dhe ne të tjerët e kishim kuptuar që ky vendim do të merri, përsa ko që me njëherë pas seancës më parshme, do t'i ky sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, Kasprend Bardhi, deklaroi se ne dosjen e kemi të plot, i kemi të gjitha në rregull, nuk bëjmë asnjë ndryshim në të, asnjë shtesë, asnjë përmirësim, kështu që unë nuk shof në një veprim të kritikushëm tek vendimarja e celibashit, e cila si e tillë bëri që të materializohet pandekma e thënë kohë më para për ti, se ka mundësi, ka të ngjarë që Partia Demokratike të mos regjistrohet të zgjedhin, që ose kujtoni kohë për para, ndaj tha, unë nuk do të shprehem të ashti, por do të shprehem pasit këtë marrë vendime dhe trupa gjykata e apelit. Gjë që ne dim se çfarë bëri gjykata e apelit dhe se si e la problemin të pasgjidhur. Pa marësish nga kjo, problemi akoma më betet i hapur, nëse do të ketë Partia Demokratike vënd në fletën e votimit, do të shkruhet emri saj dhe sigla me kryetar Rulzim Bashën, po jo, kjo varet është nga vendimi që do të marri, që do të marri kasi. Ndërko, do të thoshja se e gjitha kjo, përvertë se lë një shiet keqe për atë se si dhe në çfarë mënyre janë duke i administruar detyra dhe punë të tyre leadershipet e partive politike, leadershipi partisë politike PD-s në këtë rast, është e rëndësishme të theksoj faktin se në pjesë më të madhe të gjës, ata veprojnë në interes vetëm të tyre dhe jo në interes të dhe në zbatim të asaj që kanë marrë për sipër për të bërë, kanë patur kohë që situatat të tila të shmangeshin, duke zbatuar atë që ka parashikojnë regulorët e tyre të brëshme, pra statutet, atë që ka parashikojnë dhe legislacionin. Nuk është se e lexuam sot dhe ndodhëm për para situatet, si duhet vi Basha e ta firmosi, që është kjo në, që kërkohet një gjë tillë, kur kjo ka, është vendim i marë që në ndryshime të bërë në reformën e fundit për kodin zgjedhor në vendin tonë, ndryshimi i bërë me dakordsinë e palëve, po në këshillin politik me dakordsinë e palëve, ndryshimi i cili është bërë pas një diskutimi goxhat të gjatë, sepse kishte mendimin se është një gjë fare formale, do ta firmosin s'ka asnjë problem. Ndërkohë që po ta lexosh me kujdes, ashtu siç e lexoi Celibashi, nuk është pak ajo që kërkohet të deklarojë në mënyrë solemne, sepse në të kundërtën, kryetari i partisë nuk arrin dot të ndërtoj marrëdhëniet me elektoratin, more. Pra nuk hyn dot në zgjedhje, ashtu sikurse si shtat Celibashi sot, presidenti i Republikës nuk ushtron dot detyrën nëse nuk bën betimin, e kështu me radhë. Pa bërë betimin solem. Zotë Ristani, ishin të dy grupimet e Partisë Demokratike sot në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, nga ku nuk dolën me rezultat mirë. Për shtypjet tuaja deri në këto momente? Ajo që duhet theksuar në këtë moment është ngjarja e sotme është tregusi më serioz i përpjekjeve të paepur atë kryeministrit Rama për të lënë Partinë Demokratike jashtë zgjedhjeve. Dhe që të mos duket kjo që po them thjesht një deklaratë politike, po i referohem shumë gjërave që zoti komisioneri zgjedhjeve i tha me vend gjatë arsyetimit të vendimit të tij. Them shumë gjërave sepse për një pjesë të tyre nuk jam sigurisht dakord. Por ai me të drejtë tha që kjo gjendje e krijuar nuk është si pasojë e veprimeve të komisionerit të zgjedhjeve. Në fakt kjo gjendje e krijuar nuk është as si pasojë e veprimeve të antarve dhe strukturave të Partisë Demokratike. Kjo gjendje e krijuar është si pasoj e mosbatimit të ligjit nga gjykata. Dhe mund të ndaj me zotin Kume, me që kemi background juridik së bashku. Procedurat administrative kanë afate të cilat janë shumë të shkurtra në mënyrë që çështjet të zgjidhen shpejt dhe në kohë. Gjykatat duke
mos u fokusuar vetëm tek fakti që një çështje me një palë në shkallë të parë shkoi me dy palë në gjykatën e apelit, por po fokusohem vetëm ke fakti që gjykata për vite me radh nuk e zgjidhi çështjen që kishte në dorë duke zvarritur dhe duke shkelur ligjin. Shkelja e ligjit për afatet nga gjykata nuk është pjesë është tërsisht pjesë e vullnetit të saj. Dhe ky vullnet i gjykatës për të shkelur ligjin mbi afatet administrative për zgjidhjen e çështjeve tregon qartë për ndërhyrjen e ekzekutivit në gjykatë për ta lënë Partinë Demokratike jashtë regjistrimit në zgjedhje. Edhe diçka tjetër zoti Cilipashi e theksoi me drejt që kur mungon kryetari i partisë, organet drejtuese të partisë duhet kishin zgjidhur situatën. Në fakt, organet drejtuese të partisë e kanë zgjidhur situatën, sepse është mbledhur kuvendi i Partisë Demokratike në dhjetor, ka përcaktuar organet e reja drejtuese të partisë dhe zotin Sali Berisha kryetar, por në mënyrë të padrejtë gjykata nuk e ka regjistruar këtë vendimarrje, e cila edhe sot është në fuqi sepse askush nuk e ka kundërshtuar. Prandaj, ajo që duhet theksuar është që shqiptarët e shohin që në përmjet makinacioneve të gjykatave, po lihet jashtë regjistrimit Partia Demokratike dhe po vendoset në vështirësi për të regjistruar në përmjet koalicioneve dhe teknikaliteteve të tjera që juve i trajtuat pak më parë. Në momentin që zoti Cilibashi thotë un kam një vërtetim gjykatës se kush është kryetari i Partisë Demokratike, pra nisur në këtë pikë, çfarë vendimi pritej? Jo, në këtë pikë zoti Cilibashi ka të drejtë në mënyrën se si ka operuar. Zoti Basha e kishte kohën për ta nxjerrë Partinë Demokratike nga sikleti, po përdorim këtë fjalën kështu. Atëherë e gjithë trajtimi i çështjes mbi bazën e zotit Basha është trajtimi gabuar. Zoti Basha ka dhënë dorëheqjen, zoti Basha është shkarkuar me vendim të kuvendit Partisë Demokratike dhe me referendum të anëtarësisë Partisë Demokratike. Çështja është që vendimarrjen e organeve kompetente sipas statutit të Partisë Demokratike gjykata në mënyrë të palishme nuk e ka regjistruar. Dhe unë ftoj çdo jurist të këtij vendi të dalë dhe të thotë, a është gjykata në të drejtën e saj ta mbajë një çështje të tillë për vite me radhë në dorë dhe të mos e zgjidhi? Mundet për këtë çështje me që zoti Kume përballë dhe të ma konfirmoj nëse është kështu apo jo? Zoti Kume, po ju dëgjoheni me njëri tjetrin, kështu që mund të bëheni pjesë në vazhdimsi të bisedës. Po. Unë kam thënë në mënyrë të përsëritur sa herë që jam pyetur për këtë gjë, se problemin e madh neve kemi tek ata të cilët nuk respektojnë detyrën, nuk zbatojnë ligjin. Dhe në këtë rast jam adresuar sjelljes së pushtetit gjyqësor pra gjykatës së apelit në zvarritjen e pakuptimit të trajtimit dhe marrjes së vendimit për çështjen. Ashtu sikurse kam këmbgulur dhe vazhdoj të këmbgul duke u drejtuar dhe juve Ristani, zoti Ristani, me atë që mos u përpiqni në këto situata që kemi, me këtë nivel që kemi, të mënyrës se si punojnë institucionet, që ta kërkoni dhe ta zgjidhni problemin jashtë vetes tuaj. Shikoni se ç'u bëjnë. Nuk ndaj të njëjtën mendim me zoti Ristani, lidhur me atë çka i tha që ky vendim i Cilibashit shkon pro interesit të për mos të regjistrimin e PD-s, shkon pro interesit të Edi Ramës, shefit Mazrasis. Shkon në kundërshtim me interesin e Edi Ramës. Edi Ramës do të interesonte që në garë të ketë dy kandidat, po e zëmë, të opozitës, dhe a i tjetë vetëm e një është natyrisht më komod në garë. Ati që intereson dhe më shumë këj vendim, kam për shtypjen që në që a i gabuar është ai që nuk e firmosi deklaratën, pra Luzim Basha edhe vetë Alibej. Thellë, ndofta mund të ketë vënd ajo që unë them, që ka të bëjmë me faktin se kanë qenë ata më shumë të dëshurua, pra kjo pjesë mbetur e Partisë Demokratike, më shumë e dëshurua për të mos hyrë në garë, për të mos treguar në këtë mënyrë pasaj në sytë të gjithë dhe se cilët janë, apo jo,
sa fuqi kanë, sa mbështeten nga elektorati, se dim se cili do të ishte rezultati që do të merrin, rezultati provuar edhe në zgjedhjet e 6 majit, por jo interesi Ramës. Dhe që ta shpiet deri në fund pastaj këtë perceptim për ta kthyer pastaj në gjykim, më të bazuar do të pres vendimin e kasit. Çfarë do të vendosë kasi? Sepse midis asaj se çfarë mund të bëj dhe çfarë vendos Celibashi nga një ran si komisioner i shtetror dhe si një person i zgjedhur si tillë me dakordsinë të gjithëve dhe që nuk përfaqëson asnjërin, asnjë palë politike nuk përfaqëson. Ndryshe, kasi është i formuar si pas propozimeve dhe logarive të bëra, ndarje së bërë me njëri tjetër në dispozitat kalimtare të kodit zgjedhor të miratuara në korrikun e 2020-s, partit politike, majorans dhe opozit për antarët e kasit. Pra, antarët e kasit kanë përkatësi politike të dukshme dhe shumicën e ka majoransa, si që dhjetë atë. Ose të pak të veprimet e tyre në një pjesë të madhe të japin këtë të ndjesi. Të shofim se cilë do tjetë vendimi i kasit dhe pas saja le të diskutojmë me njëri tjetin se edhe këta e bën e morën të vendimi në funksion apo jo të interesit të majorancës po, të sotme. Si kundër se kemi edhe një deklarat, mos harrojmë atë, nuk është deklarat e thënë ne erë dhe për të qeshur, do shkojnë në zgjedhje si qeshua. Zotë Restane. Atëherë, unë do të theksoj këtë. Partit politike, ashtu si kurse çdo organizim tjetër i shoqërisë, kanë mosmarrveshjet e tyre, kanë problematikat e tyre, por prandaj shoqëria apo populli i këtij vendi ka vendosur të ketë një kushtetutë, të ketë ligje se si zgjidhen mosmarrveshjet dhe kur zgjidhen ato. Në këtë kuptim, nuk mund të thuash që gjykata vërtet nuk funksionoi. Por ju duhet ta kishit zgjidhur vet problemin. Jo, nuk thash duhet ta kishit zgjidhur. Mirë është ta zgjidhni vet, se po vajtet e gjykatës shikoj se ç'u bëjnë. Mirë do ishte të mos kishin probleme fare. Patjetër. Mirë do jetë që edhe kur ka probleme ti zgjidhin vet. Po. Por prandaj ne kemi zgjidhur një sistem ku kemi vendosur gjykatat të cilat zgjidhin kontradiktat dhe mosmarrveshjet kur ato lindin. Dhe në këtë kuptim, kur nuk funksionon sistemi, duhet parë se çfarë pengoj sistemin të mos funksionoj, sepse nuk bëhet fjalë vetëm për Partinë Demokratike. Marim rastin që ky mos funksionimi sistemit është i paqëllimshëm. Do ishte rasti më i mirë, le t'i vuj Partia Demokratike pasojat. Po në rast se mos funksionimi sistemit është i qëllimshëm dhe bëhet pikërisht që në këtë vend të zhbëjmë demokracinë dhe të rivendosim autokracinë në mënyrë që pushteti të mbahet pas zgjedhjeve të lira dhe të ndershme, a ekziston si dyshim i arsyeshëm? Po patjetër që ekziston. Sepse atëherë këtu vjen problemi, sepse unë nuk besoj që ata gjyqtar janë nuk e njohin ligjin, janë pa eksperiencë, nuk jetojnë me situatën që ka vendi. Unë besoj shumë që ata janë të ndikuar që të mos e shqyrtojnë çështjen. Ndërkohë keni parasysh që është një çështje tjetër, madje dy çështje tjera që janë prej 2-3 vitesh në gjykatën e shkallës së parë dhe nuk shqyrtohen dhe kanë të bëjnë pikërisht me kryetarin e Partisë Demokratike. Dhe nuk i shqyrton as shkalla e parë jo. Prandaj them që këtu është sistemi në rrezik. Dhe nga ana tjetër, Partisë Demokratike i duhet pa tjetër që do hymë në zgjedhje si qequa, po jo sepse e thotë Rama, po sepse ne duham të hymë në zgjedhje dhe duham të fitojmë ato. Pra ndaj do hymë në zgjedhje. Sepse nërko Rama ka ngritur gjithë infrastrukturën që pëtëja të mos hymë në zgjedhje. Pa tjetër do hymë sigurisht pas siglën tonë, dhe kjo do të nasjeli vërshirësi, do të kemi probleme me komisionerët dhe kjo do të nasjeli vërshirësi, po ne besojmë shumë që të paktën në sytë e shqiptarëve ata do jenë të qartë për përpjekjet e mëdha të pushtetit për të mos bërë garë të ndershme në zgjedhje. Dhe do të hymë patjetër me kandidatët tanë, të shikojmë si do zgjidhet problemi i aleancave për të regjistruar dhe ata që do të kandidojnë për këshillet bashkë aleancave, për koalicionet, për të zgjidhur dhe problemin atyre që do të garojnë për këshillat bashkiak.
Po gjitha këto janë vështirësi shumë të mëdha në tek të cilat jemi vendosur për shkak se nuk funksionon sistemi demokratik në Shqipëri, sepse nuk funksionon gjyqësori, sepse për mua është i kapur dhe ka punuar në mënyrë të qëllimshme për interes të Ramës që Partia Demokratike të mos regjistrohej në zgjedhje. Zoti Rustani, unë ju falenderoj. Fjala e fundit, zoti Kume, kemi vetëm 30 sekonda në dispozicion. Janë dy halkat fundit, njëra shfrytëzohet që sot dhe është në dispozicion të Partisë Demokratike, çfarë ndodh? Është përmendur edhe kjo fati printimit fletëve të votimit. Fjala e fundit që unë do doja ta thosha është kur do të na vijë koha që ata që ne mandatojmë, ata që na kërkojnë të na qeverisin, do të bëjmë punët për ne dhe nuk do ta bëjmë punën vetëm për veten. Ky është problemi i madh me të cilin ne ndeshemi sot. Po vuajm kjo popullat sepse qeverisim për vete dhe nuk qeverisim për ne. Ndërkohë ka një zhvillim të sekondave të fundit, Indrit erdhi numri, të ndryshuam dhe numrin për të depozituar më njëherë. Partia Demokratike nuk ka kohë për të humbur, edhe kohë e humbur deri tani ishte një vendimarrje politike nga ana e komisionerit, të cilën ne kemi ngritur edhe në seancën publike. Ndaj dhe ne kërkojmë shqyrtim sa më shpejt nga ana e Komisionit të Ankimeve dhe Sanksioneve të ankesës tonë, i cili të marri në konsiderat dhe kërkesat e Partisë Demokratike dhe të shfuqizojë këtë vendimarrje tërësisht të pabazuar në ligj dhe e ndikuar nga arsye politike nga ana e komisionerit. Faleminderit. Faleminderit juve. Mirë, ky ishte Indrit Sefa, që sa po ka depozituar në emër të Partisë Demokratike kundërshtimin ligjor, siç e parashikon dhe procedura dhe ligji në kas. Tashmë të asaj që Ilirian Celibashi, kryekomisioneri i zgjedhjeve, vendosi pak më herët, për të paktën momentin kur flasim, të mos regjistrojë Partinë Demokratike në zgjedhjet e 14 majit. Special Report përfundon në këto momente, abc.news.pl, është faqa ju në internetet, aty përditsoni me detajet e zhvillimeve të fundit, dhe gjithashtu edhe në radio në ABC në 105 FM. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirupafshim.